Kjo rrugë e cila gjendet në lagjën e spitalit e mban emrin e albanologut të njohur danez Holger Pedersen. Mirpo, gjendja e saj nuk respekton as pak emrin e njerëzit i cili bëri shumë për gjuhën shqipe. E fajtor për këtë gjendje, banorët e bën kezin, kompani e cila ka lënë rrugën në gjendje të keqe pas futjes së kabllove nën toksore. Po kjo rrugë vetëm më thon se 3-4 muaj janë fut kabllat e kecit dhe absolutisht është bunë një shtresë e zallit dhe pas këtij shifti që ka qenë rrëmbyshëm me të vërtetë edhe me jetë s'kom është probleme lemo që shkakton probleme edhe këtë kjerë të amortizim, për pastaj edhe gumat janë dëmtuar, kështu që me të vërtet nuk e dija firmë ose komuna apo kush do që ka kontraktu pse e bani gjatë tjilë. Edhe të pak të shihni një mapush që ka është të ndodhë, gjithë zolli i cili ka orë prej shnoltit askush që 3 ditë nuk e ka hikë. Gjithmonë kemë problem, kemë rrugë le që është ngarkume, së të ngarkume, po është problemi kryesor që absolutisht dëmtuohet, absolutisht ma po nuk merret kush me ta. Përveç vështirësive të banorëve që të lëvizin me vetura, problemi i madh për ta është edhe gjendja e keqe e trotuarit. Ja që ka mungesë trotuarit, po njerëz kalimtarë duhet të ecin rrugës, për shkak se peshifni si është kjo rrugë. Këto është mbi ngarkume, pastaj pjesa tjetër atje me këta kungja që nxit, i dëmtuohen çdo ditë, më të vërtet është një situatë jo e mirë, për çka askush merr përgjigje. Kërkesa dihet, unë besoj se kjo është pronë e komunës, komuna ka shtruar këtë rrugë, edhe kompania e cila është deri ta kthej këtë rrugë gjendjen e përpashme absolutisht nuk e kthen krejt mbrapa. Ndërsa Recep Gashi thotë se bllokimit të komunikacionit i kontribuojnë edhe veturat të cilat parkohen vende pa vende. Problemi kryesor për i qësaj rrugë është parkimi i qytyne veturave që të nga qësaj ndërtesës që tu, problemi kryesor është të qëta parkimi i qytoj kjerëve. Në fund, banorët e kësaj lagjeje kërkuan që të intervenohet sa më shpejt, pasi shumë vetura po dëmtohen shkaku i gjendjes së keqe të rrugës.